Lidhemi në këto momente me gjykatën e apelit që diskutoi sot pikrisht dosjen Babalia. Për të mësuar më shumë detaje do të lidhemi me gazetarin e ADYSCNN Armand Bajrami. Armand, përshëndet, cilat ishin konkluzionet përfundimtare të apelit? Andi, gjykata e apelit të juridiksionit përgjithshëm do të vendosë më 26 shtator në orën 13:00 sa i takon dosjes në ngarkim të deputetit të demokrat Ervin Saliani dhe Jetmirol Dashi, të dy cilët kanë ankimuar në gjykatën e apelit deklarimin e fajshëm të tyre nga shkalla e pare gjykatës Tiranës, duke i shpallur fajtor për akuzën e kallëzimit rrem dhe dënuar respektivisht me një vit burg deputetin Saliani dhe 600 orë punë në interes të publikut për gazetarin Jetmirol Dashi. Në seancën e sotme, ku deputeti Saliani ishte i pranishëm, por njëkohësisht edhe një sër deputetësh antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike që qëndruan gjatë gjithë seancës së zgjati disa orë në gjykatën e posaçme të apelit, u këmbgul edhe një herë nga zoti Saliani pafajësia e tij dhe kërkimi i tij për deklarim të pafajshëm. Fillimisht për treshin gjykuese shpalosën ankimimin e tyre avokatët përfaqësuesit mbrojtës, fillimisht të Jetmirol Dashit dhe më pas të Ervin Salianit, të cilët tuajse në të njëjtat kundërshti sa i takon vendimarrjes së gjykatës së shkallës parë pretenduan jo vetëm që kishte gabuar në vendimarrjen finale gjykata e Tiranës, teksa i kishte deklaruar të fajshëm klientët e tyre, por njëkohësisht edhe për faktin se dosja kishte probleme të rënda procedurale që shkonin që nga administrimi i provave të cilat përmendja në arsyetimin e vendimit gjykatës i provave të cilat nuk ishin administruar sipas rrugës së kërkuar ligjore, por edhe probleme tjera, qoftë sa i takon kërkesës së tyre, refuzimit të kërkesës së tyre për përjashtimin e gjyqtarit Artan Gjermeni, i cili në një gjykim të mëparshëm ku kishte qenë avokat, avokati Indrit Sefa kishte pretenduar papajtueshmëri ligjore, ndërkohë që në rastin e Salianit dhe Oldashit, por edhe dy të pandehurve të tjerë të çështjes Albert Veliu dhe Alfred Alizoti nuk e shfaqi këtë papajtueshmëri, por njëkohësisht edhe sa i takon vendimarrjeve të ndërmjetme të gjyqtarit Artan Gjermeni në lidhje me kërkesën për disa dëshmitar të kërkuar nga mbrojtja në këtë proces, por që sipas avokatëve nuk u pranuan dëshmitar, cilët mes cilëve edhe zyrtar të lartë shtetëror që sipas avokatëve mbrojtës kishin rëndësi për procesin. Për pos këtyre fakteve, avokatët kaluan edhe në shpjegime më të detajuara sa i takon asaj që sipas tyre tabulatet telefonike apo edhe mangësia e provave për të fajsuar klientët e tyre dhe se nuk qëndronte dhe nuk provohej në prova të bazuara vendimarrja e gjykatës së Tiranës për të fajsuar klientët e tyre dhe duke kërkuar përfundimisht ndryshimin e vendimit gjykatës. Avokati i zotit Saliani përfundimisht kërkoi deklarimin e pafajshëm të klientit tij, ndërkohë që avokati tjetër i të pandehurit Jetmirol Dashi kërkoi jo vetëm pafajësi, por në rast të kundërt, tha avokati Sefa, kthim të çështjes për rigjykim, çelje të shqyrtimit gjyqësor dhe administrimin e provave të munguara në gjykimin e parë. Armand, pas shtyrjes së vendimit, pati një reagim edhe nga deputeti Ervin Saliani. Po, andi fillimisht dua të saktosoj edhe faktin që pala tjetër, po themi, në këtë proces, përkundër Ervin Salianit, deputetit të kuvendit i cili kërkoi të shfuqizonte dënimin e tij me një vit burg, apo edhe gazetari Jetmirol Dashi, në krahun e kundërt sallës gjyqit, prokurori i çështjes Arben Qose pretendoi se hetimi i kryer nga Prokuroria e Tiranës kishte qenë i plot dhe po ashtu edhe se vendimarrja e gjykatës kryeqytetit për deklarimin e fajshëm të pandehurve ishte e drejtë dhe si e till duhet të lihej në fuqi. I njëjti përfundim ishte edhe nga avokati përfaqësues i Geron Xhafës si palë dëmtuar në këtë proces, zëri i cilit dyshohet dhe është vlerësuar nga gjykata e shkallës parë të jetë skenuar nga të pandehurit në këtë proces, i cili po ashtu avokati Ardian Visha në emër të Geron Xhafës, klientit të tij, pretendoi dhe kërkoi të lihej i pandryshuar vendimarrja e gjykatës shkallës parë. Ndërkohë që vetë deputeti Saliani, fillimisht në sallën e gjyqit, por më pas edhe për kamerat televizive jashtë ambienteve të gjykatës, këmbgulli edhe një herë
në pafajsinë e tij, duke pretenduar të kundërtën asaj çka ka konkluduar prokuroria e kryeqytetit, por njëkohësisht edhe gjykata e Tiranës, se kishim të bënim me një audioprogjim të inskenuar, pasi sipas tij audioprogjimi ishte real dhe se nuk kishte pasur inskenim. Në argumentet e paraqitura fillimisht në sallën e gjyqit, deputeti Saliani pretendoi se nuk kishte pasur asnjë kontakt më hershëm dhe se nuk kishte pasur njohje të mëparshme me Alfred Alizotin apo edhe me Albert Veliun, por edhe faktin se çdo pretendim i ngritur kundër tij nga ana e prokurorisë fillimisht më pas nga gjykata bazohej vetëm në deklarimet e Alfred Alizotit. Zoti Saliani kërkoi pafajsinë, por nga ana tjetër pohoi para gjykatës edhe se denoncimet e bëra ndaj tij për zyrtar të lartë të kundërshtarëve të tij politik kishin rezultuar të provuara duke përmendur edhe nominalisht emra si ato të Vangjush Dakos apo Arbendokos me pretendime se kishin qenë fillimisht denoncimet e tij dhe më pas ishin marrë në përgjegjësi penale nga ana e drejtësisë. Ju ftoj ndjekim atë çka zoti Saliani, zoti të ndante në përfundim të seancës gjyqësore. Çështja është e thjeshtë. Denoncimi publik i bërë në maj nga ana ime në emër të Partisë Demokratike. Në orën 11 ka bërë të mundur që po të njëjtën ditë, në po të njëjtën datë, në dark, të shkoj direkt e në burg në Romë Geron apo Agron Xhafaj i dënuar për trafik lëndësh narkotike. Nuk ka dalë ta përgënjeshtroj në moment, nuk ka dalë të përgënjeshtroj me zërin e vetë, që ky nuk është zërim. Dhe me qenë se jemi të ky moment dhe të gjua të sanë zysore, prokurori që vjen për të mbrojtur për shkak të viktimës akuzuse, thot video regjistrim. Pra nuk kujdeset as të kuptoj që këtu nuk kemi të bëj fare me video. Këtu është një audio regjistrim i bërë nga gazetari me personajët të njohur që është Geron Xhafaj dhe Albert Veliu. Pra këtu nuk kemi të bëjmë me një video, si që duan të tashesin. Këtu nuk kemi të bëjmë me njohje timen. Unë nuk kam asnjë qëllim dhe nuk kam pasur asnjë qëllim përveç interesit publik, sepse nuk kam njohje të mëparshme me Geron apo Agron Xhafaj. Unë nuk kam asnjë njohje, as të mëparshme, as të mëpashme me Albert Veliun, që këta e kanë shokë dhe thrasin papale. Unë nuk kam asnjë njohje, as të mëparshme, as të atë momentshme dhe as të mëpashme me Alfred Alizotin, në të cilën ka dëshmi. Dhe përgjime zyrtare të prokurorisë se si paguhet nga famozi Art Veliu, se si paguhet nga ish drejtori policisë fjerë Albert Nushi, i cili për rasi doli dhe të vrasja në Elbasanë, më bani mend, me shpërdorim detyre, dhe nga një famoz tjetër që tani doli prapë që vithe parate e Uleksit që quhet Andon Marko, në atë kohë zëvendës drejtor. Pra të gjitha personazhet të përfshirë për të montuar politikisht një çështje, për të goditur politikisht mua si përfaqësues i opozitës, u demontuan.